shkruan Lutfi Dervishi. Nëse Eriksen do të luante në Shqipëri, media do të raportonte me intensitet ngjarjen edhe sot që kanë kaluar 3 ditë nga drama e së shtunës. Intervista nga spitali me mjek, infermier, sanitar, portier, shofer, kalimtar. Intervista me lojtarët që luajtën, stafin, gjyqtarët, tifozët. Intervista me familjarët e të njohur. Këtu përfshihet gjithkusht pa harruar mësuesen e klasës së parë, me theksë të veçantë tema si e kanë përjetuar lajmin prindrit dhe fëmijët. Intervista me të gjithë trajnerët që ka luajtur Eriksen, postimet e fundit e Eriksen në rrjetet sociale, veprimet e bashkëshortes dhe të afërmve. Kur shkoi për herë të parë në spital, sa ndenjë, çfarë kishte veshur, kur ka postuar për herë të fundit. Kritika për krijimin e murit mbrojtës, sepse interesi publik kërkon transparencë dhe media është për të raportuar se çfarë ndodh. Botimi i kartelës mjekësore pasuar me komente nga mjek specialist. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.